Rritët sociale shpesher janë mundësia më e lehtë për të bërë keq përdorime të ndryshme. Nga to nuk përkursehen as fëmijët. Për shkak të shpërndarjes së disa videove me përmbajtje të keq përdorimit seksual të fëmijëve, një person është arrestuar në Suharek. Ai për një kohë po hetohej nga Drejtoria e Krimeve Kibernetike. Hetuesit policor nga Drejtoria e Krimeve Kibernetike kanë identifikuar dhe arrestuar të dyshuarin mashkull kosovar, pasi që i njëjti në rrjetet sociale vazhdimisht ka shpërndar materiale me përmbajtje të keqpërdorimit seksual të fëmijëve. Me vendim të prokurorit pas intervistimit i dyshuari është liruar në procedurë të rregullt. Por Prokuroria Themelore në Prizren nuk ka dhënë informacione shtesë për shkak se në këtë rast janë të përfshirë fëmijët. Prokuroria është e kufizuar në dhënjën e informatave që i përket nitorit, do më thonë normal në harmoni me ligjin për të nitor, se që ashtu e thot ligje, nuk në lejohet. E ekspert të sigurisë kibernetike thonë se këto shpërndarje në përjetët sociale janë të dëmshme dhe se duhen të parandalohen. Ndaljen e këtyre dukurive do mos duhet bashkëpunim me fjalë gjithashtu edhe qytetarët me institucionet e vendit, gjithashtu edhe raportimet të tjerë, domethënë tek ofruesit e shërbimeve të internetit nga gjithë komuniteti i njerëzve, se në momentin e parë që postohet një video e tillë, ta raportojnë si një video të dyshimt, që në formatin që na si komunitet të mbrojmë fëmijët tonë. Ndërkash, një nga sociologët tregon se shpërndarja e videove me përmbajtje seksuale, sidomos të fëmijëve, ka një ndikim të keq në zhvillimin psikologjik të fëmijëve. Shpërndarja e videove me përmbajtje seksuale, sidomos të fëmijëve, ka një ndikim jashtëzakonisht të keq në zhvillimin normal psikologjik të fëmijëve. Shikimi ose kontakti me video të tilla pornografike ndikon keq po ashtu dhe në zhvillimin e tyre social, seksual, emocional. Çka duhet pasur parasysh në këtë rast është denoncimi i rasteve të tilla dhe individëve të cilët bëjnë shpërdarje të videove të tilla. Pornografia për fëmijët është e ndaluar me ligj të Republikës së Kosovës dhe të gjithë ata persona që kryejnë vepra të tilla që cilësohen si vepra penale dënohen si. Rritët sociale shpeshherë janë mundësia më e lehtë për të bërë keq përdorime të ndryshme. Nga to nuk përkursehen as fëmijët. Për shkak të shpërndarjes së disa videove me përmbajtje të keq përdorimit seksual të fëmijëve, një person është arrestuar në Suharek. Ai për një kohë po hetohej nga Drejtoria e Krimeve Kibernetike. Hetuesit policor nga Drejtoria e Krimeve Kibernetike kanë identifikuar dhe arrestuar të dyshuarin mashkull kosovar, pasi që i njëjti në rrjetet sociale vazhdimisht ka shpërndar materiale me përmbajtje të keqpërdorimit seksual të fëmijëve. Me vendim të prokurorit pas intervistimit i dyshuari është liruar në procedurë të rregullt. Por Prokuroria Themelore në Prizren nuk ka dhënë informacione shtesë për shkak se në këtë rast janë të përfshirë fëmijët. Prokuroria është e kufizuar në dhënjën e informatave që i përket nitorit, do më thonë normal në harmoni me ligjin për të nitor, se që ashtu e thot ligje, nuk në lejohet. E ekspert të sigurisë kibernetike thonë se këto shpërndarje në përjetët sociale janë të dëmshme dhe se duhen të parandalohen. Ndaljen e këtyre dukurive do mos duhet bashkëpunim me fjalë gjithashtu edhe qytetarët me institucionet e vendit, gjithashtu edhe raportimet të tjerë, domethënë tek ofruesit e shërbimeve të internetit nga gjithë komuniteti i njerëzve, se në momentin e parë që postohet një video e tillë, ta raportojnë si një video të dyshimt, që në formatin që na si komunitet të mbrojmë fëmijët tonë. Ndërkash, një nga sociologët tregon se shpërndarja e videove me përmbajtje seksuale, sidomos të fëmijëve, ka një ndikim të keq në zhvillimin psikologjik të fëmijëve. Shpërndarja e videove me përmbajtje seksuale, sidomos të fëmijëve, ka një ndikim jashtëzakonisht të keq në zhvillimin normal psikologjik të fëmijëve. Shikimi ose kontakti me video të tilla pornografike ndikon keq po ashtu dhe në zhvillimin e tyre social, seksual, emocional. Çka duhet pasur parasysh në këtë rast është denoncimi i rasteve të tilla dhe individëve të cilët bëjnë shpërdarje të videove të tilla.
Pornografia për fëmijët është e ndaluar me ligj të Republikës së Kosovës dhe të gjithë ata persona që kryejnë vepra të tilla që cilësohen si vepra penale dënohen si